për dëshminë e paraqitur dje nga Partia Demokratike. Duhet ju them një gjë që këtu jemi në vendin e task force-s speciale, kurse atje jemi në vendin e sajesave digjitale. Për tjerat, detyra ime është të punoj për prokurori speciale, për polici speciale. Detyra e tyre është punojmë për qytetarin digital të sajuar, kjo është çështja ime, çështja e tyre. Unë kam zgjedhur të rrugë, ata kanë zgjedhur të rrugë. Për mua është shumë e rëndësishme të bëj detyrë. Mund të them që po dal me përshtypje shumë pozitive. Ne kemi filluar tashmë bashkëpunimin e ngushtë me task force-un, kemi arritur dhe rezultatet e para dhe do të vazhdojmë që ta mbështesim aktivisht këtë task force. Und ich möchte noch mal darauf hinweisen, dass die duat të theksoj që lufta kundër krimit të organizuar është një ndër prioritetet kyçe për ecjen përpara të Shqipërisë në drejtim të integrimit në BE dhe është pra diçka shumë e rëndësishme dhe dua që të them që ne do të vazhdojmë që të mbështesim në këtë drejtim.